Kryetari PD-s Lulzim Basha ka takuar anëtarët demokratë komisioneve për strategjinë e opozitës në parlament. Por sërish deputeti Flamur Noka ka ngritur çështjen Berisha si çështja kryesore për të ardhmen e partisë demokratike. Gjatë mbledhjes së Bashës me deputetët e komisionit sigurisë, Noka ka deklaruar se kreu i PD-s nuk do të mund të ndaloj mbledhjen e kuvendit kombëtar. Kuvendi kombëtar do të mblidhet dhe nuk mblidhet për të shqyrtuar asnjë vendim të Shteteve të Bashkuara, sepse çdo kush e di që vendimet e Shteteve të Bashkuara i shqyrtojnë vetëm institucionet e Shteteve të Bashkuara, por ky kuvend do të mblidhet kundër Lulzim Bashës, kundër kryetarit të Partisë Demokratike, i cili tashmë është minorancë ilegjitim dhe nuk përfaqëson vullnetin e shumicës së anëtarëve të Partisë Demokratike. Nuk ka akuzuar Bashën se po u bën presion kryetarëve të degëve të partisë për të sabotuar takimet e Sali Berishës. Ka disa ditë që ka filluar një tur takimesh me drejtues të degëve, duke i thirrur këtu, duke i presionuar, duke u ushtruar shantazh për të mos hapur dyert për liderin historik të Partisë Demokratike, për të bërë gjithçka për t'ia sabotuar takimet. Kjo nuk është thjesht e turpshme, po kjo është e neveritshme. Por pavarësisht përpjekjeve Sali Berishës dhe deputetëve që e mbështesin, një ditë më parë Lulzim Basha deklaroi publikisht se nuk do të lejojë mbledhjen e kuvendit për të diskutuar vendimet e qeverisë amerikane.